Besim keni në... Nuk e dua as sistemin e Enverit, as sistemin e Edi Ramës, çfarë tha ai zotnia, duam demokraci të pastërt. Kush është demokracia e pastër? Jo, as edhe me... As me Berishën, jo? Jo, nuk jam. Të dalë një i ri, Neve na shiti që të flaç, të flaç. Po, se doni mall të pastër ju. Po, po, po. Mall të pastër. Po s'pare, nuk gjen. Nuk gjen. Ja ta themi edhe këtë, nuk gjen. Kjo demokraci ka 33 vjet. Kjo që ka ardhur. A, në rregull. Ma mirë, se edhe ne harrojmë që këse moshatar jemi. Moshatar Ma ka riskal, e kam dhavi. Po, logjika, kur votuam që thamë, pasaj në Shqipëri s'ka patu demokraci. S'ka pas asnjë herë? Jo, vetëm. Jemi në komunizëm prapë, ë? Jo, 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 është më tepër. Më tepër si komunizëm, më Po, keq. më tepër, ja ta them unë, ja të sqaroj unë. Në kohën në kohën e Enver Hoxhës, ai kishte 101 të këqija, por tokën nuk e vendi, nuk e dha. Nuk e dha, po. Jo, nuk e dha. Sot toka është harruar. Po, në ashtithi, toka hiku, ti je në qeveri, shit, merr për vete. Edhe unë jam në qeveri, shit, merr për vete. Por ashtithi kjo pasuri e imja dhe jotja është? Jo, është e popullit shkret. E kam lavë. Ja kjo është. Nuk e ka shitur. Ku kush nuk e shiti? Enveri. Enveri nuk e shiti. Po, i kështu për këtë qetësia këto Ka pas, ka pas. Ka qenë ka patur ato të tia, po jidrala. E shef edhe kishte frikën ai zotëria, tha që të dalin flasin për Enverin, për prap ja, do s'do shkuan. Pse na qa zemra për Enverin, për kohën e Jo, Enverit? nuk në qanë zemra, na qanë se shiko, fëmia kanë ikur. Po. Na qanë zemra për fëmijën. Kanë ikur, të rinjt kanë ikur, të tërë. Dy plek tani, rritën gjithë ata Po bën kalamaj. çmos ky Edi Rama duke i thirr hajdeni i thot, hajdeni në Shqipëri. Jo, s'është e vërtet, ku do vej? Edi Rama nuk do ata në Shqipëri, ata që janë të ndershëm. Edi Rama do ata mafiozët. E, hajde në Shqipëri, hajde në Shqipëri. Na. E sheh ku e ka bërë? Po, po. Bëj edhe Po e dëgjoj, po e dëgjoj atë sa Po e dëgjon, okay, po. E sheh, e sheh ku e ka bërë Edi Rama atë? Me shokët e tij? Po. Ja po. kaq. Atë Po, do po, Edi po Rama. lart, e më lart, Më lart, Shqipëria, po po heki. shkon lart. Po ne bëjmë poshtë. Po realisht ai nuk po i thret ato shqiptarë që të rikthehen në Shqipëri. Jo, nuk i kthen. Se po të ishte s'kishin ikur të rinjt. Po të ishte puna këtu, nuk i kthen të rinjt. Kush i çoi atje? Ndoshta ai thotë tani. Fukaralleku. Fukaralleku. Po. Fukaralleku djalë ku? Ai që i kishte ka ikur? S'ka ikur ai që kishte, ai që kishte ha këtu në vend. Ai që s'kishte, më thuaj moti, unë kam ikur refugjat. Ki qenë refugjat, ë? Unë kam qenë në miner, kam punuar në miner dhe kam ikur refugjat. Kam ikur refugjat edhe kam qëndruar ande rreth 15 vjet. E kam lavin. Edhe më mbajta fëmijë se kisha 6 fëmijë, unë nuk do t'i mbaja dot në fshate. E kam lavin në Shqipëri. E kam ikur ande i mbajta me bukë e me gjellë. Ku ikët? Ë? Në Greqi, në Greqi. Në Greqi, në Greqi. Po, në Greqi kam ikur. E kam lavin. Prandaj, po kam dalë. Po ktheve prap, u ktheve prap. U ktheva prap. Nuk të riktheu Edi Rama. Jo, jo, jo. U ktheva vet, jo, jo. Po, me pensionin, si jeni pensionist. Që me pensionin, pensioni që merr 100.000 lekë. Po ju? Një minutë, a bash të them unë. Kjo merr 100.000 lekë, unë për një vizitë që kam bërë kësaj edhe kam marrë ilaçe, kam paguar 120.000 lekë. Po.